E para një herë ulën fopaja, ka pasur një traditë që është marrë me çështjen e abortit gjinor, selektiv, që quajmë neve, dhe e kishë marrë që në 2010-ën, ku edhe unë jam përfshirë me ulën fopan për këtë çështje, ku një raport ku doli që raportet gjinore në Shqipëri ishin jashtëzakonisht larta dhe u evidentuan arsyet. Fushata është në rrjedhën e punës që bën vetë UNFPA-ja, për arsye sepse aborti selektiv nuk është ulur. Në tregusin cilin ne e marrësim, që janë numri i lindjeve meshkuj për femra, tregusi biologjik është 104-105 meshkuj për 100 femra, ndërsa tregusi aktual në Shqipëri për një periudhë nga 114 të lindur meshkuj për 100 femra, është ulur ose më mirë varion tashi me një mesatarë rreth 108 për 100. Pra vazhdon akoma të jetë mbi normën biologjike. Nuk mund të them që ka një trend, një zhvillim të zakonshëm, por është më i madh. Fushata e ndërmarr ka qenë pjesë e asaj që do të arrijë në FPA-ja të ndërgjegjësoj njerëzit për problem e në pyetje, dhe nuk është thjesht një problem numrash, nuk është një problem zgjedhje, po në radh të parë është një problem i drejtave të njerëzit, i të drejtës për të jetuar për këto vajza të cilat vriten nëpërmjet abortit selektiv mbas kohës ku ato mund të jetojnë edhe në me mund të jetojnë në qoftë se kanë lindje të parakohshme. Prandaj them që kjo fushat është shumë e rëndësishme për të ndërgjegjësuar njerëzit, sepse në 2012-ën që ne bëm raportin e parë për Shqipërinë, dhe jo vetëm për Shqipërinë, është vetëm fenomen shqiptar, është fenomen edhe në Kosovë, është fenomen edhe në Maltëzi, në pjesën lindore ose në bllokun ish komunist është në Gjeorgji, në Armeni, në Azerbajxhan, pra në shumë vende, përveç se Azis juk lindore. Pra, është një fenomen i madh. Në Shqipëri janë evidentuar ku cilët janë faktorët, unë nuk u çuditam me atë zonjën që tha që ai komshia im që më pyeti për abort, nëse mund t'i abordoja për arsye të gjinisë, ishte i shkolluar, ishte i edukuar. Në atë që dolëm ne në 2012-ën me raportin e UNFPA-s, u duk qartë që njerëzit më të edukuar dhe njerëzit më të ardhur më të lartë ishin ato që bënin më shumë abortë selektiv. Dhe kjo tregon që presioni që ka pasur shoqëria, siç treguan dhe analizat jo vetëm kuantitative, por edhe kualitative, mbi femrën që nga familja e ngushtë deri tek komuniteti ishte shumë i madh. Dhe këtu është e çuditshme se si arsimimi nuk bënte asnjë lloj ndryshimi, veçanërisht arsimimi i lartë. Femrat me arsim të lartë ishin ato që e bënin më tepër abortin selektiv sesa të gjithë. Zoti Gjonça, të paktën nga ato që ju keni monitoruar, ky vendim për abortin selektiv ishte e të dy partnerëve? Po, kjo është e të dy partnerëve. Prandaj unë më them më tepër se sa vetëm presion nga shoqëria është edhe një ndryshim i botë kuptimit. Mos harroni që ne jemi akoma një shoqëri patriarkale, e cila dallohet, të gjitha këto kanë të njëjtin, të gjitha këto fenomene që do i përmend tash kanë të njëjtin bazë determinuese, domethënë janë të njëjtët faktorë që indikojnë, siç është dhuna në familje, dhe të tjera që kanë nxjerr UNFPA-ja në bashkëpunim me instatin dhe me ISHP-n, tregon që dhuna në familje është shumë e lartë, dhuna në familje është shumë e lartë ndaj grave, shtatzan, vul, dhuna në familje është shumë e lartë ndaj vajzave të reja. Atë të gjithë këto fenomene kanë, dhe kur them është më i lartë edhe se vendet fqinje ku mund të krahasohesh. Të gjitha këto fenomene kanë një bazë determinuese që janë ekzistenca e patriarkit, ekzistenca e këtyre normave që disa njerëz do t'i quajnë tradicionale, ndërsa unë do t'i quaj arkaike, sepse ne bëhet fjalë për një kod si ai i kanunit që e ka bazën dhe origjinën në fund shekullit 14, fillim shekullit 15, në të cilin gjejmë edhe një mbështetje, si të thuash, të vlerave,